Dita botërore e luftës kundër kancerit shënohet nesër nga gruaja demokratike e degës së Partisë Demokratike të Kosovës në Prizren. Kanceri është një term i përgjithshëm dhe një grup i madh i sëmundjeve ka më shumë se 100 lloje të kancereve. Kanceri njihet edhe me termat e tjerë si tumore maligne dhe neoplazma. Zhvillimi i hershëm i kancerit mund të reduktojë vdekshmërinë nga kanceri. Për zbulimin e hershëm edhe janë kompetentët kryesore vizitat dhe analizat. Lidhur me këtë dhe për ditën ndërkombëtare ka folur doktoresha Shpresa Goxha, radiologe dhe nën kryetare e gruas së Partisë Demokratike të Kosovës në Prizren. Gjëja e kancerit të gjirit fatkeqësisht kohët e fundit po shënon një incidencë të lartë të smundshmërisë, do të thotë rastet ditë për ditë janë në shtemë sipër. Mirë po, në anën tjetër, duke u falendëruar metodave diagnostike, imazherike dhe diagnostikimit me kohë, koha e mbijetesës pas asaj që janë të prekura me këto sëmundje, koha e mbijetesës dhe më thanë shtohet dhe shtyhet. Me fjalë të tjera, kjo është një sëmundje faktikisht që paraqet një problem global, me qenë se kohët e fundit edhe vdekshmëria nga kjo sëmundje për femrat është në krye të tabelës dhe në duke ditë që muajin tetor është muaj i luftës kundër kancerit të gjirit, në fakt është muaj i sensibilizimit dhe vetëdijësimit të femrave për shëndetin e saj, duke me theks të veçantë në kancerin e gjirit. Gjatë këtij muaji kemi organizuar nesër aktivitetesh, ashtu që nga nesër do të fillohen vizitat falas, ekzaminimet falas në kuadër të kabinetit të rëngenit të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, do të thotë do të ketë ultrazëra dhe mamografi falas për të gjitha ato të interesuara. Ndërsa për agjendën e këtij eventi shëndetësor njoftoi Jona Krasniqi Morina, sekretare e kësaj dege. Muaji tetor është muaj që kushtohet rasteve të shumta të kancerit të gjirit për vetëdijësimin e gruas në këtë drejtim. Partia Demokratike e Kosovës, duke përfshirë qendrën po ashtu edhe degën Prizren, kanë paraqitur që këtë ngjarje mjaft prekse për popullatën tonë ta manifestojnë me aktivitete të ndryshme. Agjenda e ditës së nesërm është mjaft e ngarkuar dhe kishim lutur gjitha mediat lokale që të jenë pranishme dhe të na shoqërojnë në çdo drejtim, sepse kjo ka të bëjë me çdo femër që është atakuar, por dhe ajo që nuk është atakuar të solidarizohet me femrat e prekura në këtë drejtim. Fillimisht do të fillohet në ora 9:30 në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, ku do të bëhen disa ekzaminime të femrave në këtë drejtim, disa kontrole. Pastaj do të shkojmë tek art qendra, ku do të ketë manifestime të ndryshme, aktivitete të ndryshme, ku do të shfaqet një dokumentar lidhur me këtë çështje, një ligjërat nga doktoresha Shpresa Goçaj, radiologe, e cila do të sqaroj më në detaje këtë çështje edhe ta vetësoj çdo femër e cila është e pranishme, por edhe përmes mediave të juaja, që të jenë më të rregullta në kontrollet në këtë drejtim. Këtë ditë dhe institucionet përkatëse shpresohet se do të shënojnë me aktivitete profesionale ditën kundër kancerit.